se ju gjithmonë na vjen informacion nga jashtë, disa burojmë kështu veç nga kurreshtja, profile fake edhe profile anonime ka pos për herë në Facebook, në rrjetet sociale. Mirë po, këtu profilet me emra grosht, që na ka intrigu dhe që ka fillu si diskutim mes shokëve aty në redaksi, ka qenë për shkak se këtu përmbajtje, këtu profile fake kanë mëri me gjeneru shumë, përveç që shumë përmbajtje edhe shumë shikime, shumë lojka, shumë komente dhe shumë shpërndarje. Edhe tash na, para se me raportu, kemi pas që janë disa profile, këtu që i keni paraqit, Marigona Funa, Jona Qitoku, Alba Murtezi, Selvie Berisha, Lule Gjeli, e tjerë, kemi pas që të njëjtin informacion, që s'është informacion, për që është ose linç, ose propagandë, ose gënjeshtër, njëjtin mesazh që ka ndoshtë me çute publiku, e ka fillu njëra nga këtu dhe pastaj e kanë shpërndot të gjitha së bashku, si rjet, 20-30 dhe pastaj ku ka fillu interesimi jonë. Interesimi jonë ka fillu këtë, kur ka jënë bon 20-30 profile fake që kanë shpërndot njëjtin propagandë, e kemi pas që disa profile original, disa njerëz që ekzistojnë, kanë fillu me shpërndo propagandën e tyre. Sipas neve, për shembull është Elvis Hoxha. Profesori nderuar Elvis Hoxha, ka asamblesë të lëvizjeve të vendosur në Prishtinë, të cilat i kanë bërë shere, kanë shpërnda propagandën, linçin që u thësin këtu.